quotat e vëna në dispozicion nga universitetet publike do t'jenë dhe në fund në dispozicion dhe do të plotësohen. Me përjashtim të atyre rasteve, kur vetë maturantët do të refuzojnë nëse teorike. Dhe ajo që ka ndodhur dhe që po ndodh është pikërisht kjo. Me një ndryshim shumë të madh. Mos u nxitoni, sepse vetëm pas pak ditësh do të shikoni çfarë ndryshimi thelpsor ka ndodhur. Dhe çfarë cilësie është garantuar në gjithë këtë proces pikërisht për shkak të raundeve, të dy raundeve dhe të filtrit që bëhet automatikisht nga sistemi, duke bërë të mundur diçka që deri dje ishte utopi. Ka një shtyrje disa ditore për një arsye shumë të thjesht objektive. Dhe ndoshta kjo që sot është një arsye shumë e thjesht objektive, vitin e ardhshëm edhe kjo do të adresohet duke e kondensuar procesin dhe duke lënë më pak kohë për ankimimet, u la shumë kohë këtë herë, sepse ishte hera e parë që testoi sistemi. Sistemi u verifikua në të gjitha rastet e ankimimeve të ishte i sakt. Do të vërtetohet edhe diçka tjetër me mbarimin e regjistrimeve, që ata cilët nuk do të kenë plotësuar kuotat, do jenë privatet. Pra do biri në tokë, si që bjen ju zakonisht gjitha hardhit me rush kinjeshtrash që mbilni këtu, edhe pretendimi që gjithë kjo sistem është ndërtuar në mënyrë që njerëzit shkojnë tek privatet. Ta shikoni. Universitetet publike do t'i plotësojnë kuotat e tyre, privatet jo. Sepse juve ju shqetëson stresi i ngelsave, ne na shqetëson e ardhmja e fituzve. E atyre që kur hynë në shkollë, ëndrojnë të bëhen suksesshëm. Ne kemi ngritur një sistem për suksesin. Ju ngritët një sistem për ngelsat. Përsëri gabove dhe gënjeve si që bën gjithmonë. Pole për shifra lëmgjasonin si ato shifra që jep ti dhe ministri jot që thoni se 99% të kanabisit është dukur nga ky vend. 99.8. Ti thush që është tadhje, të thush që konsideron këtë popull dele, të thush që e qmendur, nuk e di, mund t'i thush të gjitha këto bashkë. Por problemi është, se nëse në Romë universiteti ka një muj që ka fillu, në Milano ka një muj e sa që ka fillu, në Francë ka sa javë që ka fillu, në Vjenë, në Austri ka aq javë që ka fillu, së pari këtu endes janë hapur dhe sot është dita parë që hapen në universitetet. Dhe vendet bosh janë, jo për atë arsy që gënjeve ti, po vendet bosh janë pasi ki majtë studentet në angst, pasi ki futur në stres, pasi ja ki ndërprej andrën e tyre, dhe pasi ki fut në panikun sa ato s'kan të dhe.